dhe në bazë këtyre informacione tani gati dhe për motin, ëh, të shohim se si do të jetë dita e sotme. Duke mirë mëngjesi, nuk e di, ëh. Mirë, afrohemi gjithmonë më shumë drejt fundjavës, mbase është ky momenti për të filluar për bërë një plan, por Tanja ka mbritur në studio. Tanja, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes, të bëjmë plane për këtë fundjavë, me gjatë detajet si gjithmonë në 83 ose 84 minuta. Plasim për ditën e sotme, mëngjesi është mjaft i këndshëm. Temperaturat janë relativisht të larta, megjithatë vranësira dhe her pas herë prezencë momenteve të shkurtra me pika shiu në pjesën më të madhe të Shqipërisë, ndërkohë që janë të rrezikuara nga rrebeshjeve të shkurtra zonat juglindore dhe skajugor i vendit. Pjesa tjetër vetëm momente të shkurtra me pika shiu sot gjatë ditës dhe kryesisht në mesditë dhe deri rreth orës 5 apo 6 pasdite. Kemi kthjellime të shkurtra, vranësira të shpeshta, vranësira do të jenë kryefjala sërish edhe për ditën e sotme në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë të rreshtet sikundër e thënë do të jenë të pakta. Ajo çfarë vlen theksore është fakti që nuk kemi ndryshime të ndjeshme të vlerave termike, mëngjesi qëndron në vlerat nga 5 në zonat e thella malore në 10 gradë përgjithsisht për pjesën më të madhe të qyteteve në shtrim perëndimore. Është via bregdetare e cila ka shënuar një rritje të lehtë të vlerave termike në mëngjesin e sotëm. 13-14 gradë Celsius shënon termometri i mëngjesit të sotëm në vijën bregdetare nga Velipoja dhe deri poshtë në Ksamil, ndërsa në mesditë megjithëse do të kemi prezencë të vranësirave të dendura, rreshtet do të jenë të pakta. Termometri shënon një rritje të lehtë kryesisht në zonat malore veri lindore dhe veriore, ndërsa në jug mbeten pak a shumë të njëjta vlera me një ditë më parë. Rreth 19 gradë Celsius pritet të maksimumi në zonat malore në veri lindje, do të citoja qytetin e Kuksit, ndërsa 25 dhe 26 gradë Celsius janë maksimumet në ultësirën perëndimore. Pra në vijën bregdetare kemi rreth 25 gradë Celsius në zonat veçanta të qendrës, kryesisht në qarkun e Elbasanit dhe Beratit, termometri maksimal pritet të shënoj sot 26 gradë Celsius. Ky është informacioni për ditën e sotme, detajet, era nuk është problematike. Kemi në vijën bregdetare erë deri mesatare, pritet që të bëhet në pjesën e dytë të ditës sotme veri perëndimore, është pak më e ndjeshme. Megjithatë nuk është se ka ndonjë ndryshim shumë të madh. Shumë pak rreshje sesa shumë pak rreshtin të pakta e kemi patur që nga dita e hënë, por intervalet me këtij llime fillojnë që sot dhe shpeshtohen. Nga nesër dhe në vijim, na ndiqni, do jemi së bashku në pas orës 8. Por me sa kuptoj, nga komunikimi yt Tanja... Nuk është me sa kupton ndrimi, ne folëm pra praktikisht. Pa tjetër, po me sa kuptoj unë. Pas këtë në informacion ekstra. Po, do të shkosh, po, do të shkosh. Në planet e tuat fundjavës nuk do t'i prishin kushtet e motit. Pra kushtet e motit do t'i favorizojnë. Ok, që të fillojmë nuk po të regoj se ku do shkoj ndrimi të fundjavë. Po, jo, po kjo është komunikim. Po, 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 kjo është komunikim.